Përshëndetje! Deri tani në historinë tonë, ne kemi dëgjuar që një ndërtuese e quajtur Sofia Idenhau po planifikon të ndërtojë një hotel të ri në plazhin e Freeportit. Por projekti supozohet të jetë sekret dhe ajo inatoset kur zbulon që lajmi rreth tij është marrë vesh nga protestuesit. Ja çfarë ndodhi në programin e fundit. I don't believe this. Look, they're even holding a public meeting about it. Oh, yes. Make your feelings known. Meet on Monday night at 8 o'clock by Rene's Bar on West Beach. This is the last thing we need. This was supposed to be top secret. Well, I haven't told anyone about it, honestly. And, I've never even heard of it. Oh, Mr. McHenry is not going to be happy. Demonstrations, protests, he hates that sort of thing. Well, I'm sure it won't be too bad. When I find out who leaked this information, there'll be trouble. I can tell you. Big trouble. Nuk më besohet. Shiko, ata do të mbajnë një mbledhje publike për të. Po. Tregoni ndjenjat tuaja. Takoni të hënën në darkë në orën 8 në Rene Bar në West Beach. Kjo është gjëja e fundit që na duhet. Duhet të ishte një sekret. Po, unë nuk I kam treguar asnjëriu rreth tij, sinqerisht. Dhe unë nuk kam dëgjuar asnjëherë për të. Zoti McHenry nuk do të gëzohet. Demonstratat, protestat, ai urren ato lloj gjërash. Po jam I sigurt që nuk do të jetë shumë e keqe. Kur ta zbuloj që kush e ka nxjerrë këtë informacion, do të ketë telashe. Po ju tregoj, telashe të mëdha. Dhe skena jone parë sot fillon me Becin dhe kapitenin duke diskutuar nxjerrjen e informacionit. Kapiteni thot: Sophia thinks we leaked the information. I know she does. Sofia mendon që ne kemi nxjerrë informacionin, e di mirë. Dhe pyetja juaj e parë sot është: për kë mendon kapiteni që është përgjegjës për nxjerrjen e informacionit? Beci dhe kapiteni gjithashtu flasin rreth kompanisë së ushqimit, e cila ju ka shkaktuar probleme të mëdha kohët e fundit. Çfarë I ka ndodhur asaj? Ata gjithashtu flasin për përgatitjet për një vizitë nga një burr I quajtur McHenry, I cili është investitori kryesor I hotelit të ri. Ai do udhëtoj për në Freeport me obla-er. Atëherë kush do ulet afërti në avion? Le ta zbulojmë, le të ndjekim skenën. Sophia thinks we leaked the information. I know she does. She's convinced it couldn't have come from anywhere else. Well, don't look at me. I haven't said anything to anyone. What about Pavi, though? She hated the idea of the hotel, didn't she? Do you think she might have told someone? Oh, Captain, how could you think such a thing? How long have you known Pavi? She would never do anything to harm Obla Air. Yes, of course. You're right. I'm sorry. I mean, today she spent the whole morning making cheese sandwiches. Cheese sandwiches again? You haven't heard about the catering company? No. It went bankrupt. You're kidding. So we haven't got any food for the flight? Well, we've got cheese sandwiches. Oh, but Betsy, Sophia told me that Mr. McHenry really likes his food and we need to make a good impression. Well, it's cheese sandwiches or nothing. Which do you think he would prefer? Anyway, I don't know what all the fuss is about. I mean, why all this secrecy? They are going to make the announcement in a couple of days, so everyone will know about it then. But until then, it's strictly confidential. That's just the way they operate. If you say so. And don't you worry about the food either. Pavi and I make a very nice cheese sandwich. I promise. I hope you're right, Betsy. Anyway, I've asked Vinny to sit next to Mr. McHenry on the flight, so I'm hoping he can keep him happy. Are you sure that's wise, Captain? E Sofia mendon që ne kemi nxjerrë informacionin. E di mirë. Ai është e bindur që nuk ka dalë nga ndonjë vend tjetër. E po, mos më shiko mua. Nuk I kam thënë gjë asnjëriu. Po për Pevin, ajo rrenti idenë e hotelit apo jo? Mendon se I ka treguar dikujt? Oh, kapiten, si mund ta mendosh një gjë të tillë? Prej sa kohësh e njeh Pevin? Ajo nuk do bënte kurrë ndonjë gjë që dëmton Obla-er. Po, sigurisht, ke të drejtë. Më fal. Dua të them, ajo ka ndënjur gjithë mëngjesin sot duke bërë sanduiçe me djath. Sanduiçe me djath, përsëri? Nuk ke dëgjuar për kompaninë e ushqimit? Jo. Ka falimentuar. Po bën shaka. Atëherë ne nuk kemi asnjë ushqim për fluturimin. E po kemi sanduiçe me djath.
Oh, por Betsy, Sofia më tha që zoti McHenry pëlqen ushqimin e tij dhe ne duhet të bëjmë përshtypje të mirë. E po, ka sanduiqe me djath ose asgjë? Cilën mendon se preferon ai? Sidoqoftë, nuk e di pse është gjithë ky shqetësim. Dua të them pse gjithë ky sekret. Ata do të bëjnë një njoftim pas 2 ditësh, kështu që të gjithë do të marrin vesh atëherë. Por deri atëherë është shumë konfidenciale. E kështu veprojnë ata. Shpresoj që ke të drejtë, Betsy. Sidoqoftë, i kam kërkuar Vini të ulet afër zotit McHenry gjatë fluturimit, kështu që shpresoj që ai do t'i bëjë shoqëri. Je i sigurt që është gjë e mençur, kapiten? Atëherë, kush mendon kapiteni se e ka nxjerr informacionin për hotelin e ri? Pejvi, ai thot. She hated the idea of the hotel, didn't she? Do you think she might have told someone? Ajo e urrente idenë e hotelit, apo jo? Mendon se i ka treguar dikujt? Betsy natoset nga ideja. Ajo thot. She would never do anything to harm Obla Air. Ajo nuk do bënte asgjë që dëmton Obla Air. Dhe ajo vazhdon. I mean, today she spent the whole morning making cheese sandwiches. Dua të them, sot ka ndënjur gjithë mëngjesin duke bërë sanduiqe me djath. Diçka që nuk është detyra e saj. Sigurisht kjo i kujton kapitenit për problemet që ata kanë patur me kompaninë e ushqimit. Dhe çfarë i ka ndodhur asaj? Betsy i tregon atij. It went bankrupt. Ka falimentuar. Dhe cili është lajmi shqetësues për kapitenin? Ai thot. Sophia told me that Mr. McHenry really likes his food, and we need to make a good impression. Sofia më tregoi që zoti McHenry pëlqen ushqimin e tij dhe ne duhet të bëjmë një përshtypje të mirë. Por Betsy i tregon atij. It's cheese sandwiches or nothing. Which do you think he'd prefer? Ka sanduiqe me djath ose asgjë? Cilën mendon se preferon ai? Kapiteni pastaj i tregon Betsyt se kush do ulet afër zotit McHenry gjatë fluturimit. Ai thot. I've asked Vinny to sit next to Mr. McHenry on the flight, so I'm hoping he can keep him happy. I kam kërkuar Vinit të ulet afër zotit McHenry gjatë fluturimit, kështu që shpresoj që ai do ta mbajë të gëzuar. Betsy nuk është e sigurt që është ide e mirë dhe thot. Are you sure that's wise, Captain? Je i sigurt që është gjë e mençur, kapiten? Dhe ne do ta zbulojmë nëse është ide e mirë pas pak. Skena tjetër ndodh në fluturimin e Obla Air nga Londra për në Freeport. Vini po përpiqet që të zbavisë zotin McHenry duke i treguar histori. Oh, yes, Mr. McHenry. That was one of the funniest things that ever happened to me. Oh, po, zoti McHenry, ajo ishte një nga gjërat më qesharake që më ka ndodhur ndonjëherë. Dhe apo i shijon zoti McHenry historitë e Vinit. Ju do të dëgjoni edhe Pevin gjithashtu duke ecur në korridor duke thënë. Would you like some sandwiches? A do dëshironi disa sanduiqe? Dhe çfarë mendon zoti McHenry për sanduiqet me djath të Obla Air? E pastaj dëgjojmë kapitenin që bën një njoftim. Ai fillon. This is your captain speaking. We will shortly be entering an area of turbulence. Po flet kapiteni juaj, pas pak do futemi në një zonë turbullirash. Dhe çfarë ju kërkon njerëzve që të bëjnë? Edhe një pyetje tjetër. Çfarë ju ndodh zotit McHenry dhe Pevit në fund të skenës? Le të dëgjojmë dhe ta zbulojmë. Oh, yes, Mr. McHenry. That was one of the funniest things that ever happened to me. Although, there was one other time. I've got to tell you this, it'll make you laugh. Now, it so happened... Vinny! Yes, Mr. McHenry? I'm going to get out my laptop and I'm going to do some work. Of course, of course. I won't disturb you. Oh, these seats are so small. Well, it's interesting you should say that, Mr. McHenry. Yes, because we looked into this question. Vinny, I'm trying to work. Oh, absolutely. You're a busy man, and time management is very important. You don't need to tell me about that. Would you like some sandwiches? Just cheese, I'm afraid. Some sandwiches, sir. Yes. Oh, thank you, Pavi. What do you call this? You call this food? Well, I feed my dog better stuff than this. Obla Air is a budget airline, sir. You get what you pay for. Pavi, shh. There are airlines that serve smoked salmon and caviar, sir, but I'm afraid we are not one of them. Enjoy your cheese sandwich.
It's handmade, by the way. What? You call that customer service? Excuse me! Oh, don't worry about Pavi. She's quite a character. Oh, yes. Actually, the first time I met her, oh, it was funny. Right. I cannot take any more of this. I'm going to find myself another seat. Oh, of course, Mr. McKendry. Take your pick. This is your captain speaking. We will shortly be entering an area of turbulence. Would you all please return to your seats and keep those seatbelts fastened? Thank you. Can you go back to your seats, please? Excuse me, can you sit down, please? Can I just get past here? No, I'm sorry, sir. The captain has switched on the fasten seatbelt sign. I don't care what the captain is switched on. I need to change my seat. Pavi, it's all right. This is important. No, I'm sorry. This is a health and safety issue, sir. I must ask you to return to your seat immediately. Can you please sit? Whoa! Hey, what's going on? Whoa! Oh! That was my head. Well, if you'd sat down when I asked you. Whoa! Ow! And that was my head. Oh, po, zoti McHenry, ajo ishte një nga ato gjërat më qesharake që më ka ndodhur ndonjëherë. Megjithëse ishte një herë tjetër, duhet t'ju tregoj këtë. Do ju bëj të qesh. Tani, ndodhi që Vini. Po, zoti McHenry? Do të nxjerr laptopin tim dhe do të punoj pak. Sigurisht, nuk do t'ju shqetësoj. Oh, këto sedilje janë kaq të vogla. E po, është interesante që thua atë zoti McHenry. Po, sepse ne diskutuam këtë çështje. Vini, po përpiqem të punoj. Oh, absolutisht. Ju jeni shumë i zënë dhe menaxhimi i kohës është shumë i rëndësishëm. Nuk keni nevojë të më tregoni për këtë. A do dëshironi disa sanduiqe? Kam frikë se vetëm e djathtë. Disa sanduiqe, zotri? Po. Oh, faleminderit, Pevi. Hey, çfarë e quan ti këtë? Ju e quani këtë ushqim? Unë ushqej qenin tim me ushqim më të mirë se këtë. Oblaer është një linjë ajrore buxheti, zotri. Paguani për atë që merrni. Pevi, Ka linja ajrore që shërbejnë salmon të tymosur dhe haviar, zotri, por kam frikë që ne nuk jemi një nga ata. Shijojini sanduiçin tuaj me djathtë, është i bërë me dorë, me qira fjala. Çfarë? Ju e quani këtë shërbim ndaj klientit? Më falni. Oh, mos u shqetëso për Pevin. Ajo është goxha personazh. Oh, po. Në fakt herën e parë që kam takuar ishte kaq qesharake. E po nuk duroj dot më tepër. Do gjej një vend tjetër për veten time. Oh, sigurisht. Zoti McHenry, zgjidhni vetë. Po ju flet kapiteni juaj. Pas pak do futemi në një zonë turbulencash. Ju lutem ktheuni në vendet tuaja dhe lidhni rripat e sigurimit. Faleminderit. A mund të ktheheni në vendin tuaj, ju lutem? Më falni. A mund të uleni, ju lutem? A mund të kaloj këtu? Jo, më falni, zotri. Kapiteni ka ndezur sinjalin që të lidhni rripin e sigurimit. Nuk dua t'ja di se çfarë ka ndezur kapiteni. Kam nevojë të ndryshoj sedilen time. Pevi, është në rregull. Kjo është e rëndësishme. Jo, më vjen keq. Kjo është një çështje sigurie. Zotri duhet ju kërkoj të ktheheni në vendin tuaj menjëherë. A mund të uleni, ju lutem? Wow! Hey, çfarë po ndodh? Wow! Oh, koka ime. E po, nëse do ishit ulur kur ju thashu. Wow! Oh, koka ime. E po, çfarë mendon zoti McHenry për historitë e vinit? Ati nuk I pëlqejnë sepse ai thot: I'm going to get out my laptop and do some work. Do nxjerr laptopin tim dhe do punoj. Dhe çfarë mendon ai për sanduiçet me djathtë? As ato nuk I pëlqejnë. Ai I thot Pevit: What do you call this? I feed my dog better stuff than this. Çfarë quani këtë? E ushqej qenin tim me ushqim më të mirë se këtë. Pevi fillon të grindet me të, duke thënë: Oblaer is a budget airline, sir. You get what you pay for. Oblaer është një linjë ajrore ekonomike, zotri. Merr atë që paguan. Kjo e vë zotin McHenry në humor më të keq, dhe kur Vini fillon të flas me të përsëri, ai ngrihet dhe thot: Right. I cannot take any more of this. I'm going to find myself another seat. E po, nuk duroj dot më tepër, do gjej një vend tjetër për vete. Pastaj ne dëgjojmë njoftimin e kapitenit dhe çfarë ju thot ai njerëzve të bëjnë. Ai thot: Would you all please return to your seats and keep your seatbelts fastened? Ju lutem, a mund të ktheheni në vendet tuaja dhe të lidhni rripat e sigurimit? Por zoti McHenry nuk do të dëgjoj dhe refuzon të ulet.
Atëherë çfarë ndodh atij dhe pejvit kur avioni futet në zonën e turbulencës në fund të skenës? They both bang their heads. Ata të dy përplasin kokat e tyre, kështu që zoti McHenry është i sigurt që është në humor të keq dhe ne do të zbulojmë se çfarë ndodh kur ai arrin në Freeport herën tjetër. Tani le t'ju kujtojmë disa nga fjalët që dëgjuam në programin e sotëm, në mënyrë të veçantë disa nga shprehjet që ju mund të dëgjoni në një avion. Dëgjoni njoftimin e kapitenit Obla përsëri dhe shihni nëse mund të dëgjoni shprehjet që do të thonë një zonë turbulence. Ju lutem ktheuni në vendet tuaja dhe lidhni ripat tuaj të sigurimit. Le të ndjekim fragmentin. This is your captain speaking. We will shortly be entering an area of turbulence. Would you all please return to your seats and keep those seatbelts fastened? Thank you. Po ju flet kapiteni juaj. Pas pak do futemi në një zonë turbulencash. Ju lutem ktheuni në vendet tuaja dhe lidhni rripat e sigurimit. Faleminderit. Dhe shprehja që do të thotë një zonë turbulence është An area of turbulence. An area of turbulence. një zonë turbulence. Një zonë turbulence. Si thuhet, ju lutem kthehuni në vendet tuaja. Please return to your seats. Please return to your seats. Ju lutem kthehuni në vendet tuaja. Ju lutem kthehuni në vendet tuaja. Po shprehja lidhni ripat tuaj të sigurimit. Keep your seatbelts fastened. Keep your seatbelts fastened. Lidhni ripat tuaj të sigurimit. Lidhni ripat tuaj të sigurimit. Kjo është gjithçka nga ne për sot. Deri herën tjetër, miru dëgjofshim.